Qëndrojmë në Shqipëri këtë herë në Shkodër, para disa ditësh u hap Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi, një muze që i ka përcen vlerat e kulturës kombëtare. Korrespondenti ynë Pullum Sulo ishte sot atje me kamerën e tij dhe na njeh me përmbajtjen e këtij muzeu me vlera kulturore dhe historike. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi, i cili u porurua në fillim të kësaj jave, ndodhet në rrugën pedonale në qendër të qytetit të Shkodrës, rrugë kjo e shpallur si monument kulture. Kati i parë i këtij muzeu është konceptuar si një mjedis për ekspozita fotografike dhe shfaqje të filmave. Drejtori i muzeut Lucian Bedeni, një i ri i pasionuar pas vlerave kulturore të qytetit të tij, thosë se ekspozita e parë i kushtohet grave në këndvështrimin e europian të Marubëve. Kjo ekspozitë e parë është kuruar nga kuratorja e Muzeut të Fotografisë Amsterdamit Kim Nopers, një ekspozitë e cila i dedikohet në të vërtetë e gruas përmes objektivit të Marubit. Tu vazhdojmë me një pjesë të negative po ka transition, qoftë më nga historia, teknika, por këtu mund të shikojmë edhe një pjesë të fotografive, dhe cilat këtu i kemi ekspozu, e këtu kemi ekspozu negativin e këtyre fotografive. Një pjesë të këtyre negativ janë më të hershëm se sa 1860-a. Kjo na bën që edhe të kuptojmë rëndësinë edhe peshën e vërtet të arkivit të dinastisë Marubi. Në katin e dytë të Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi janë ekspozuar shumë foto dhe objekte origjinale të punës së mjeshtrëve të fotografisë dhe meluës të fotografisë shqiptare. Në katin e dytë të muzeut, Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi, ndodhin tre llomza, të cilat i përkohasin respektivisht tre autorëve kryesorë të dinastisë Marubi. Pra Pietro, Kel e Geg Marubi. Po të futemi në gjithë se cilin për këty në dhomëza, ne dhe të gjajmë brëndin e një dhome, në rastin konkret të Pietros, ne dhe të shikojmë një ripërullim të studios e ti, e po ka që të keli një ripërullim të dhomës e erë, për të vazhdu me te i të Geg Marubi, të ajo që çfarë më përpare ishte fototeka Marubi. Riprodhimi i dhomës së punës së Pietro Marubit me një numër objektesh origjinale shërben edhe për vizitorët për të bërë foto si në kohët e vjetra përpara një sfondi rreth 150 vjeçar të studios së fotografit të parë shqiptar. Në këtë muzej do mund të shikojmë edhe këtë kamerë tjetër, e cila në fakt është një nga aparatet fotografik që kaloi nga Pietri tek Keli. Si shohim një kamerë e një formatit 30 me 40 cm, format shumë i madh, zbashku me dy objektiva dhe tre kaseta të ndryshme. Është ndër kamerat e veçanta, është ndër aparatet e veçanta fotografik që ndodhin në këtë muze. Do të thonë në këtë dhomës ne do mund të shikojmë një sër artefakte të tjera me shumë rëndësi, por në gjitha këto unë do veçoja këtë seri të vulave, të timbrave origjinale të studios, që nga vitin 1856 e deri në vitet e vona të realizmit socialist që përkohën me mbylljen e studios. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi, i cili u përurua në ditën e Europës, tashmë ka nxjerrë në dritë një nga vlerat më të rëndësishme të kulturës kombëtare të shqiptarëve, vlera këto të cilat deri një javë më parë ruheshin në kushte as pak të përshtatshme. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.